Nderuar besimtar, Allahun e madhëruar e falenderojmë që na mundësoi ta arrijmë, ta shijojmë muajin e begatë të Ramazanit, dhe pse jo Zotin e gjithësisë e falenderojmë që na mundsoi që ta agjërojmë javën e parë të këtij muaji. Nëse kthehemi pak tek ajo faza para përgatitore që bërëm dhe kujtonim njëri tjetrin dhe motivonim njëri tjetrin dhe kthjellonim dhe qartësonim njëri tjetrin se pse duhet të agjërojmë dhe si duhet të përgatitemi për muajin e begatë Ramazanit, ndoshta duke si larg. Dhe ja ku kalojnë ditët, siç thot Allahu i lartësuar, eyamen ma'dudat, janë ditë të numëruara, kalon dita e parë, e dytë, e tretë dhe befas e gjejmë veten që ka kaluar tashmë java e parë e muajit të begatë të Ramazanit. Mirë po, ditët do kalojnë dhe ne do kalojnë dhe ne do ta përmbushim inshallah Zotit agjërimin. Mirë po, ajo gjë që do ndajmë shkurtimisht bashkërisht sot me ndihmën e Allahut të lartësuar është nuk duhet të shpërqendrohemi nga objektivi dhe nga synimi madhor që ka muaji i begatë i Ramazanit. Muaji i begatë i Ramazanit është një medrese, është një shkollë, është një sezon ku Allahu i lartësuar përgatit komplet terrenin për robin, hapen dyert e xhenetit, mbyllen dyert e zjarrit, lidhen djajt e mallkuar që cytin njeriu gjithmonë për keq dhe inspirojnë apo e motivojnë për të bërë punë të këqija, dhe Allahu i lartësuar thot: "Ya baghi al-khairi aqbil, ya baghi ash-sharri aqsir." O ti që e synon të mirën, ke ambicie vetëm për të bërë gjëra të mira, sot është dita, këto janë ditët, këto janë netët, dhe ai i cili ka ambicie apo synon të bëjë gjëra të këqija, përgjigjja është ose orientimi është aqsir, sot nuk është dita. Dhe ky nuk është muaji dhe tani nuk është momenti. Dhe synimi madhështor, final dhe kryesor i agjërimit, por jo vetëm, i të gjitha adhurimeve me të cilat muslimani dhe besimtari angazhohet, është devotshmëria, është ai term, është ai titull dhe është ajo mirësi që kush e ka posedon një thesar dhe shkaku kryesor i të gjitha mirësive të Zotit të lartësuar. Shkaku, edhe njëherë përsëris, është shkaku kryesor i të gjitha mirësive të Allahut të lartësuar. Allahu i lartësuar ne na ka kërkuar që gjithmonë të ndijejmë mbikëqyrjen e tij, ta jetojmë jetën në mënyrë të tillë që e ndijejmë, e konstatojmë mbikëqyrjen e Zotit të lartësuar. Na ka kërkuar Zoti i lartësuar të falemi 5 herë në ditë. Na ka kërkuar Zoti i gjithësisë të agjërojmë muajin e begatë Ramazanit. I ka kërkuar Allahu i lartësuar çdo muslimani në përgjithësi dhe atij të pasurit në veçantë që të marrë prej pasurisë së tij dhe të ndihmojë nevojtarët, të jetë pranë njerëzve në nevojë. Kërkon Allahu i lartësuar që një herë në jetë për atë që ka mundësi të vizitojë Qaben dhe bashkë me muslimanët nga gjithë bota të kryejë ritualin e haxhit në thelb dhe në esencë të gjithë tyre orientimeve dhe udhëzimeve të Zotit të lartësuar. E dini se cila është, dhe ju e dini shumë mirë që Allahu i lartësuar nuk ka kurfar përfitimi apo dobi nga të gjithë angazhimet që bëjnë besimtarët, nga të gjitha këto adhurime. Asnjë gjë nuk shkon tek Zoti i lartësuar. Dhe ju e dini citatin se si Allahu i lartësuar thot në momentet që ne presim kurbanin për shembull, kur vjen festa Kurban Bayramit. Kujdes, thot Zoti i gjithësisë, tek Allahu nuk shkon as mishi, as gjaku, tek Allahu i lartësuar nuk shkon në kuptimin dobia e veprave dhe përfitimi i veprave që ne bëjmë. Të gjitha mbeten në tokë. Të gjitha mbeten në tokë. Mbetet shpërblimi, mbetet përfitimi personal, mbetet përfitimi për mbar shoqërinë dhe kështu me radhë. Ajo gjë që kërkon Allahu i lartësuar prej nesh nëpërmjet tyre adhurimeve, përveç të na mbuloj me shumë sevape dhe shpërblime, kërkon Allahu i lartësuar që ne të angazhohemi me këto adhurime, me agjërim, me leximin e Kuranit, me përkujtimin e Zotit, me sadaka, me lëmosh, me bamirësi, me privimin nga punët e keqija dhe me angazhimin në të gjitha format dhe trajtat e punëve të mira. E gjitha është sepse do Zoti i gjithësisë të na shpërblej, do Allahu i lartësuar të na mbrojë, do Zoti i gjithësisë të na lartësojë dhe të na nderojë në këtë botë, të na shpërblejë shumë në botën tjetër, por mbi të gjitha dëshiron Zoti i gjithësisë që të na ndreqi, të na rregullojë, të na përmirësojë mendsinë tonë,
zemrat tona, gjuhën tonë, karakterin që ne kemi, të gjitha sjelljet e përditshme, raportet që ne ndërtojmë me të tjerët dhe të gjitha këto që mund të flasim pafund i përmbledh një term i vetëm që është devotshmëria. Dëshiron Allahu i lartësuar që kush hyn në atë derë, që është dera e xhamisë, pasi ka thënë dëshmoj dhe deklaroj se Allahu është Zoti im, i vetmi që i meriton adhurimet, dhe dëshmoj dhe deklaroj se Muhamedi është manuali i jetës time, është model në të gjitha çështjet e mia. Dhe kush bëhet musliman, dëshiron Zoti i gjithësisë që ai të jetë njëri i devotshëm. Quajë ndryshe të jetë rob Zoti, siç thot populli, siç thon njerëzit. Ai është rob Zoti. Mirë, themi, si e përkufizon robin e Zotit? Një rob Zoti, si duhet ta imagjinojmë dhe si duhet ta kërkojmë vetes tonë për të qenë dhe të bëhet një rob Zoti dhe njëri i devotshëm? Ja, le ta imagjinojmë pak atë robin e Zotit apo atë njeriu e devotshëm. Është një njeri i cili, siç edhe kam përkufizuar, një njeri i cili e di që dunjaja, jeta ku jeton, është një zonë dhe është një vend i minuar. Është një zonë, është një vend i minuar, ku ka sektor ku të cënohet feja tënde, ka sektor që të cënohet morali tënd, ka sektor që të cënohet dinjiteti tënd, ka sektor që të cënohet jeta tënde, lumturia tënde, dhe ka dhe sektor që të cënohet edhe përjetësia tënde që është xheneti. Prandaj besimtari në jetën e përditshme, përditshmërinë e tij, i devotshëm i flasim, ai robi i Zotit, ai njeriu i Zotit, ecën me shumë krenari, me shumë qetësi, shumë i sigurt, por i kujdesshëm. Kështu ecën besimtari, kështu jeton besimtari. Shumë i sigurt, shumë i qetë, shumë krenar, kokë lart, mirë po, shumë i kujdesshëm, sepse mos shkel në ato zona të cilat janë të minuara. Prandaj e gjon njeriu e devotshëm, njeriu më të kujdesshëm për atë gjë që hedh në zemrën e tij dhe njeriu më të kujdesshëm për atë që del nga gjuha apo nga fjalët e tij dhe nga gjymtyrët dhe nga veprat që ai ndërton me të tjerët. Njeriu i devotshëm është një njeri i cili nuk flet diçka nga goja e tij pa qenë i sigurt se kjo fjalë e kënaq Zotin e gjithësisë dhe kjo fjalë nuk dëmton dikë, nuk lëndon dikë dhe nuk bën keq. Prandaj dhe profeti i Zotit ka vendosur standardin kur ka thënë, kush e beson Allahun dhe ditën e gjykimit, o të flas mirë ose le të hesht. I devotshmi është ai njeri i cili të tjerët, thot Muhamedi alayhis salam, janë të sigurt nga dora edhe nga gjuha e tij. Çfarë bën muaji i Ramazanit? Çfarë bëjmë ne 30 ditë? Kujdes se jenë Ramazan, kujdes se je duke agjëruar, kujdes se ti agjëron gjithë ditën, prandaj mos fol keq, mos e prish agjërimin tënd duke fol keq, mos e prish agjërimin tënd duke bërë një vepër të ndaluar apo një vepër të keqe. I devotshmi është ai, thot Muhamedi alayhis salam, që të tjerët njerëzit në përgjithësi janë të sigurt nga gjuha e tij dhe janë të sigurt nga dora e tij. Dhe të tjerët, siç thot në një transmetim tjetër, Muhamedi alayhis salam, të lënë amanet dhe janë garant kur të garantojnë pasurinë e tyre, nderin e tyre dhe të shenjtat apo të shtrenjtat që ata kanë. Dhe i devotshmi është një njeri i cili është shumë vigjilent dhe shumë i kujdesshëm se çfarë i kërkon Zoti i lartësuar dhe shumë i gatshëm për të vërë në jetë dhe për të zbatuar atë gjë që i kërkon Allahu i lartësuar. Prandaj e gjën muslimanin dhe ju gjën juve në orën e xumas, ku me të shpejt keni lënë angazhimet tuaja, gjithçka prej angazhimeve që ne angazhohemi në përditshmërinë tonë, dhe tani më thirrje Zoti, tani më thirrje obligimi, namazi, pastaj agjërimi dhe kështu me radhë. Devotshmi është një njeri i cili ti me qetësinë më të madhe dhe me kënaqësinë absolute e merr dhe përzgjedh atë për ortak. Sepse dhe thua, ky njeri mua nuk më tradhton, ky njeri nuk më mashtron, ky njeri nuk më gënjen, ky njeri nuk më vjedh dhe nuk më përvetëson pasurinë time. I devotshmi është ai njeri i cili ti me kënaqësinë dhe me qetësinë maksimale ja jep për bashortë ose ja marton vajzën tënde
motrën tënde, sepse është një njeri që ka frikë Zotin dhe nuk do t'i bëj padrejsi, dhe nuk do ta sklavëroj, dhe nuk do ta dhunoj, dhe nuk do ta trajtoj si qenie pa vlerë, por do ta nderoj, do ta respektoj dhe do ta lartësoj, siç ka thënë Aliu radiallahu anhu, martoje vajzën tënde, motrën tënde, familjarin tënd me atë tëhti, ose jepja një tëhti, një njeriu të devotshëm, sepse përderisa do ta doj, do ta nderoj. Po edhe nëse zbehet dashuria me kalimin e viteve apo për shkaqe të caktuara, nuk ka për t'i bërë padrejsi. Devotshmi është njeriu që nuk i bën padrejsi asnjë miningone, asnjë mizëm, asnjë qenie, asnjë gjallëse, lere më pastaj të bëj padrejsi njerëzve të cilët kanë ndjenja, lëndohen, përjetojnë dhimbje dhe kështu me radhë. Çfarë kërkon Allahu i lartësuar prej agjërimit ton, prej Ramazanit, mos vallë kërkojnë që të rrim të uritur, të kalojmë orë të tëra dhe të vuajmë urinë dhe etjen? Jo. Kërkon Allahu i lartësuar që ne të kultivojmë në muajin e begatë të Ramazanit mirënjohjen, moralin e lartë dhe virtytin e lartë të mirënjohjes, dhe të jemi të falënderues, dhe të jemi durimtar, dhe të shijojmë dhe të jetojmë me ndjenjën dhe me gjendjen e fukarajt, të nevojtarit, e shumë përfitime të tjera. E të gjitha këto përmblidhen tek la'allakum tattaqun, ju është bërë obligim agjërimi, siç ka qenë obligim për ata që kanë qenë përpara jush, në mënyrë që të bëheni njerëz të devotshëm. Çfarë përfitoj unë si individ nëse jam i devotshëm? Dhe çfarë përfitojmë ne të gjithë nëse jemi të devotshëm? Mjafton që Allahu i lartësuar thot inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allahu është me njerëzit e devotshëm dhe me ata që janë bamirësa. Do ta dish me kë është Zoti? Allahu i shikon gjithë, kështu është me të gjithë Zoti. Po do ta dish se me kë është Allahu, me ndihmën e tij, me suksesin, me furnizimin, me mirësitë. Di se kujt ia vulos Allahu i lartësuar suksesin në këtë botë dhe në botën tjetër? Atij i cili ka stofin e devotshmërisë dhe atij i cili është bamirës. Vjen dikush për njerëzve tek njeri i mençur, i urtë dhe edukator dhe i thot më jep një këshill që ta mbaj mend. I thot bëhu i devotshëm dhe bëhu bamirës. Nëse i ke këto të dyja, ke thesar, sepse Allahu i lartësuar ka thënë, Allahu është me devotshmin dhe është me bamirësin. Për këtë arsye do ta kesh Zotin e gjithësisë gjithmonë kurdoherë me vete. I devotshmi gjithmonë, kurdoherë Allahu i lartësuar njeriu të devotshëm do t'i japi zgjidhje për çështjet e tij. Do sprovohet edhe njeriu i devotshëm. Do kalojë vështirësi dhe siklet edhe njeriu i devotshëm. Edhe dhimbje mund të kalojnë në momente të caktuara dhe sëmundje, sepse këto janë ligjet e Zotit të lartësuar në tokën e Allahut, që të gjithë do kalojmë nga këta filtra dhe të gjithë do kalojmë në këto sprova. Mirë, po ku dallon i devotshmi? Devotshmi nuk ka shans dhe nuk ka mundësi që t'i ketë mbyllur portat e Zotit. Do t'ja mundsojë Zoti i lartësuar që ta gjejë zgjidhjen, prandaj Allahu i lartësuar thot in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir 'ankum sayyi'atikum. O ju njerëz, o ju të cilët keni besuar, nëse jeni të devotshëm, Allahu do t'ju japi zgjidhje për çështjet tuaja. Do t'u lehtësojë çështjet Allahu i lartësuar. Gjithashtu, në ditën e gjykimit kur njerëzit dalin përpara Allahut të lartësuar. Imagjinoni pak fragmenti që na përmend Zoti i gjithësisë në surën Maryam, se si të gjithë do kalojnë në një urë, dhe që është ura e Siratit. Siç jemi të obliguar në jetën e kësaj bote që të kalojmë në urën e Zotit, në udhën e Zotit. Dhe sikundër kemi ecur dhe kemi jetuar në këtë udhë, në udhën e Zotit, ashtu do të kalojnë edhe njerëzit në urën e Siratit. A dini se çfarë thotë Allahu i lartësuar për atë moment? Thot thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Aty do të shpëtojnë dhe do të kalojnë vetëm se njerëzit e devotshëm. Dhe të gjithë të tjerët, Allahu na ruaj, do të humbasin dhe do të bien në zjarrin e xhenemit. Pra, edhe mund të flasim pafundësisht, sepse nëse ka një çështje që Zoti i gjithësisë ka prek shumë, e ka trajtuar shumë dhe e shmëshuar shumë në Kur'anin famlar, është pikërisht devotshmëria, ky status. Dhe ky titull, dhe kjo grad
që është më e larta që mund të arrijë besimtari. Dhe ky stof, dhe kjo bukuri, dhe kjo uniform e këndshme dhe e bukur që është pikërisht devotshmëria. Prandaj të kërkojmë fort Allahut të lartësuar në këtë muaj, përveç se të kërkojmë bereqet, dhe të kërkojmë sukses, dhe të kërkojmë shpëtim, dhe të kërkojmë suksese të ndryshme, dhe halle dhe derte dhe probleme që ne kemi, zgjidhjen e tyre dhe mirësi të kësaj bote dhe të botës tjetër, t'i themi Allahut dhe t'i lutemi shumë, o Zot, më jep atë gjë që është çelësi i gjitha mirësive dhe që është pikërisht devotshmëria, që njeriu të jetë në udhë të Zotit i ndryshuar me librin e Allahut të lartësuar, një njeri i cili kënaqet me pak dhe shumë përgatitet për ditën që do të takojë Allahun e lartësuar. Kështu e kam përkufizuar pikërisht devotshmërinë. Imagjinoni pak nëse të gjithë elementet e shoqërisë, të gjithë njerëzit do të ishin të devotshëm. Imagjinoni pak për një moment. Nëse në brenda një familje të gjithë njerëzit i ke të devotshëm. Secili e di se ku e ka pozicionin, se ku e ka rolin, fëmia e di se çfarë do thotë prind, bashortja i di detyrimet e bashortit, ka shi bashortit po ashtu e di se çfarë do thotë të marrësh bijën e botës dhe ta fusësh në shtëpi dhe të jetosh jetën me të dhe se çfarë do thotë dhe si duhet ta trajtosh bashortën. Imagjinoni pak, detyrat i di se cili çdo individ detyrat që ka karshi Zotit, karshi njerëzve. Imagjinoni pak nëse e zgjerojmë pak rrezen brenda një fisi, imagjinoni pak brenda shoqërisë, nëse të gjithë njerëzit janë të devotshëm. E dini se çfarë ndodh? Njerëzit jetojnë në këtë tokë si të ishin në xhenet, përpara se të shkojnë në xhenet ndër parajsën e Zotit të lartësuar. Nëse njerëzit në rrezullin toksor ose minimumi në një bashkësi të caktuar realizojnë konceptin e devotshmërisë, do të hyjnë në parajsë shpirtërisht me zemrë dhe që në jetën e kësaj bote. Çfarë na mungon ne sot? Bereqeti? Pasuria? Na mungojnë elemente të devotshmërisë. Prandaj dhe njerëzit sot nuk gjejnë dot qetësinë. Në momente të caktuara përgjatë historisë ku e kanë realizuar pikërisht të gjithë elementet ose shumica e elementet dhe njerëzit e një bashkësie, një shoqërie e kanë realizuar devotshmërinë, kanë jetuar një jetë që sot duket si në ëndra dhe si në filma. Dhe më lejoni vetëm t'ju shkëpus një prej ngjarjeve më të mrekullueshme që kam lexuar gjatë shfletimeve. Bëhet fjalë për një periudhë ku një fshat, një zonë, kishin vendosur një standard. Standardi ishte që të gjithë njerëzit do jetonin si vëllezër dhe të gjithë njerëzit do ruanin ndjenjat e njëri tjetrit. Garant për të realizuar ky standard ishte një gjykat që vendosej çdo xhuma. Çdo xhuma, pasi mbaronin besimtarët e këtij fshati apo këtij vendbanimi namazin e xhumas, 2-3 njerëz si komision të dijshëm dilin aty tek sheshi në qendër të fshatit, edhe kushdo që kishte një ankesë, një pakënaqësi, ishte bërë një dëm apo një problem, shkonte dhe ankohej pikërisht të ngrente çështjen në këtë gjykat tek këta njerëz, tek këta gjykatës. Kalonin xhumat, s'kishte njerëz të ankoheshin. Derisa në këtë fshat vjen një jabanxhi. Emigron dikush nga një zonë dhe erdhi në këtë fshat për të banuar. Bleu shtëpinë e dikujt dhe banonte aty. Njeri i cili dakord ishte besimtar, ishte musliman dhe ishte i devotshëm, mirë po nuk e njifte standardin që kishin ndërtuar këta njerëz. Cilat ishin kriteret ose kushtet, standardi që kishin arritur dhe kishin vendosur? Një, do jetojmë si vëllezër dhe askush nuk guxon të lëndoj dikë. Çfarë bëri ky njeri? Filloi një jetë natyrshëm në shtëpinë e tij. Erdhi momenti, do gatuante. Mori, hajde po themi me termat bashkëkohor, mori zgarrën, mishin e vendosi aty në baçe, filloi ta piqte me radhë. Erdhi xhumaja e radhës, ankohet komshiu. Pa di, e lajmëruan, je i paditur. Pse jam paditur, çfarë krimi kam bërë? Jam në rrugë të Zotit, s'kam bërë asnjë padrejsi. E kishte paditur komshia. Dhe i kishte thënë, po bie pak shkurt për mos u zgjatur, thotë ti mua më vure në dukje të qenurit nevojtar. Ti u vure në dukje fëmijëve të mi që kanë mundësi të kufizuara. Pse nuk e poqe mishin, nuk të thot dikush mos haje, po pse dole dhe më ekspozove mua faktin që unë nuk kam mundësi të
të mundsoj fëmijëve të mi atë që ti ke mundësi. Tu a mundsosh. Dhe filloj dhe derisa avokati për shembull është shumë i përqendruar tani se intereson si çështje. Derisa në këtë moment i thot pasha Zotin e gjithësisë, ju kërkoj halallin që nga komshisë të pari deri tek i fundit, unë nuk kam jetuar deri në këto momente me këtë standard, unë e kam ditur sikur harrami dhe gjunau është të kalosh gardhin e dikujt dhe ta vjedhësh apo ti bësh padrejsi në forma të drejtë për drejta. Deri në këto momente nuk e kisha iden dhe nuk e kisha konsideruar si gjuna që thjesht çfarë ti vësh në dukje dikujt që ti nuk e mundësi kurse unë kam mundësi. Allahu më falë të mua dhe Allahu ju shpërbleft juve dhe e falenderoj shumë Zotin e gjithësisë që më ka bërë risk dhe shumë fadhël, shumë mirësi e madhe për mua që më ka bërë risk Zoti i gjithësisë të jetoj mes jush. Kjo është standard i lartë devotshmërie. Kur robi përpiqet të jetë në rregull me Zotin e gjithësisë dhe ruan dhe kujdeset për ndjenjat më të imta të robit, të njerëzve në përgjithësi. Kjo është ajo që kërkon Allahu i lartësuar. Kjo është devotshmëria. Kjo kërkohet nëpërmjet agjërimit, nëpërmjet Ramazanit, nëpërmjet namazit, shfletimit dhe leximit të Kuranit, sadakave dhe zakatit, por nuk kuptuam këtë gjë, nuk është çudi që namazet tona të jenë thjesht lëvizje, disa lëvizje pa kuptim, dhe nuk është çudi që agjërimi të jetë thjesht të mbetesh pa ngrënë dhe pa pirë. Edhe po ashtu edhe adhurimet e tjera. Allahu na bëft të devotshëm. Allahu na përmirësoft zemrat tona, gjuhët tona, veprat tona dhe gjithçka që ka të bëjë me ne. Allahu na mbuloft me mirësitë e tij. Përgëzoni se jeni agjërues, përgëzoni se Allahu lartësuar ju ka begatuar me këtë fe, e cila synon xhenetet e larta në botën tjetër dhe standardet më të larta ku mund të shkeli dhe mund të arrijë njeriu për sa i përket vlerave, virtyteve dhe moraleve në jetën e kësaj bote. Për këtë arsye përgëzoni dhe kur mos u lodhni, mësoni fenë e Zotit lartësuar, përkushtohuni, mëso Islamin dhe përsose atë dhe jeto me këtë fe, sepse Allahu e ka vullosur që do të jetë me njerëzit e devotshëm dhe njerëzit e mirë dhe Zoti i gjithësisë do të gjenden gjithmonë pranë. Allahu na mbuloft me mirësitë e tij, Zoti ju nderoft, ju shpërbleft. Dhe lutim Allahun lartësuar që na fali, na mëshiroj, na përmirësoj, na nderoj në këtë botë, dhe të na bëj në mirësi të shumta në këtë botë dhe në xhenetet e larta në botën tjetër. Aqulu ma tasma'un, astaghfirullaha al-azim li wa lakum.